Gjelbërimi që ndëroni, kompania The Am Flowers ju ofron pemë dekorative, lule shumë gjyrshe natyrale të gjitha llojeve, si dhe një shërbim teje profesional. Tek ne do të gjeni atë që ju kërkoni për gjelbërimin tuaj. Ne ju sigurojmë kënaqësi, shpejtësi e cilësi. Ejeni na vizitoni pranë kompanisë The Am Flowers, me vendodhje në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 10.